Miqtë Prizmës, sa shpesh e keni ndigjuar fjalën patronazhist, ose po të shikonin Facebook, është një pjesë e madhe militantëve ose portaleve ose njerëzve no name, no face, me akronime që s'bëjnë kur gjatë tjetër dhe shajnë patronazhisti këtij, patronazhisti. I kam mësuar Sali Berisha, në fakt, të shajnë patronazhist. Patronazhistët janë kudo në botë dhe shpeshherë kam sqaruar çfarë do të thotë fjala patronazhist. Por Partisë Demokratike të Sali Berishës i pëlqen që të shajnë patronazhist. Po kush janë patronazhistët? Realisht, kush janë patronazhistët e mëdhej të Partisë Socialiste? Të Edi Ramës, ato që i shërbejnë rilindjes dhe maxhorancës sot. Por kush janë këta? Patronazhist, kaq të mëdhej, ata që bëjnë të mundur shërbimin ndaj maxhorancës, që ajo të rinë pushtet, që ajo mos të ketë krizë në vetvete në raport me pushtetin. Krizë me këtë kuptimin që mund të bëj çfarë doj spaku, po patronazhizmi i tyre sigurisht sipas Partisë Demokratike i jep vota. Kush dreqin janë këta patronazhistët e mëdhej që i sigurojnë kaq shumë vota, që i bëjnë pushtetin kaq të pa tundshëm Edi Ramës dhe maxhorancës sotme. Kush janë këta njerëz, super njerëz të jashtëzakonshëm, të kaq fuqishëm në shoqërinë shqiptare, që bëjnë të mundur jo vetëm votat maxhorancës Edi Ramës, po dhe alternativën e jashtëzakonshme të jenë përballë një shoqërie në vitin e 13, do filloj në viti 14 dhe i 15, që bëjnë të mundur pikërisht sigurinë e themeleve të Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Rilindjes, sa çfarë doni të thoni. Kush janë këta? Tash unë po i përmend me emra duke filluar nga më i madhi, më i shquari, më i lavdishmi i patronazhistëve të Edi Ramës dhe të maxhorancës, rilindisase dhe socialiste. Emri i tij është Sali Ram Shiqere Berisha. Ka lindur në Vigjitoli, në mos gabohem në vitin 1943. Ai thot me 15 tetor, nuk e di. Por një ditëlindje e tij është e korrikut, 43-shit. Ka ardhur 14 vjeç në Tiranë. Është bërë 22 vjeç antar i Partisë Punës Shqipërisë. Ka pranuar diktaturën e proletariatit dhe luftën e klasave. Shteti komunist e ka çuar deri në Sorbonne. E ka bërë sekretar partie. Shteti komunist e ka futur në shtëpitë më të larta deri në shtëpinë e Enver Hoxhës, mik të shtëpisë, të fëmijëve të tij dhe njëkohësisht të vetë Enver Hoxhës. Personi i cili sigurisht në regjimin diktatorial ishte një nga më të përkthjelujt e këtij regjimi, asnjëherë i goditur nga regjimi, asnjëherë një vërejtje, e ka biografinë e kulluar në regjim, absolutisht kulluar, nuk ka një vërejtje partie, në gjithë jetën e tij partijake nga 1968 deri 1990 kur ndroi tesër partie, nuk ka një vërejtje. Patronazhisti më i madh i Partisë Socialiste dhe Edi Ramës është pikërisht Sali Berisha. Është Sali Berisha i cili në vitin 2026 është alternativa politike e Edi Ramës. 82 vjeçari i cili sigurisht është ideusi, formuesi dhe zbatuesi i vitit 1997. Patronazhisti më i madh, ideues i vitit 1996, vjedhjeve, grabitjeve, rrajeve, në 26 majin atij viti për zgjedhje. I mësoi të gjitha partive të tjera se si vjedhen, grabiten me dhunë, me forcë zgjedhje. E ka emrin Sali Ram Shiqere Berisha. Është patronazhisti më i madh, më i shkëlqyer,
më i pazëvendësueshëm i majorancës, i Partisë Socialiste, rilindjes saj dhe Edi Ramës vetë. Po jo vetëm i Edi Ramës, po dhe Erion Velias dhe Belinda Ballukut. Mos ju duket sikur i shan dhe ju thot që Lubi Balluku ose Lali Eri krimineli, Lali Fiku. Në të vërtetë kjo është kupertura, është ajo që ai do ta mbuloj. Ai është njeriu i cili sigurisht i çmonton ato të dy. Ato dalin përpara për të rrëzuar Edi Ramën, ky i monton edhe i herë dhe e bën sigurt. E saldon shtatorin dhe pushtetin e Edi Ramës. Pastaj me 21 janarin e tij, me 15 marsin e 2008-s, ku hodhi në erë një fshat dhe Edi Rama i rravi shpatën. Nuk i thoshte se thot ky tash i jep dorëheqjen, si ta as jap dorëheqjen as kur gjë hiç. I rravi shpatën. Kur vjedhte rrugën e famshme të Kombit ti pa mbaruar asnjëherë, duke i lënë 6 ura pa mbaruar, duke mashtruar gjysmën e rrugës dhe duke grabitur 1 miliard e 400 milion euro, dhe duke bërë punë jashtëzakonisht keqe. Vetëm tuneli i thirrës, në defektet e tij ka kushtuar 200 e sa milion euro, më tepër se sa. Ishte pa plan, sigurisht, e bërë rrugë pa projekt, por që sigurisht vetërtonte pikërisht këtë iniciativë të jashtëzakonshme këtij burri, e jo ma firmat e detit pastaj, dhe shumë marrëzira të tjera të rrugës, vjedhjen e Krapës, vjedhjen e Floririt, grabitjen, derisa vjen në 21 janar i famshëm, bashkëpunimi me Ilir Metën, grabitjet me pare, vrasjet, vdekjet e ndryshme brenda partisë tij, duke filluar në Pjetër Arbnori, në atë Xhulalin që e vija tash i bën si antikomuniste e jashtëzakonshme. Ose ati tjetër që ra me makinë kur të bëte zgjedhjet me Lulzim Bashën, dhe ky sigurisht ishte atëherë njeriu që po kandidonte dhe katapultonte Lulzimin. E harruat kokën e hapur të atij. Apo jo? Apo të tjetër në gjuhë e tij për aferën e famshme të Gërdecit. Ati që po i nxirrte emrin e të birit. Besoj se i mani mend. Ku ka patronazhizëm më të madh se sa Sali Berisha për Edi Ramën? Nuk mund të ketë më. Edhe sot e kësaj dite ai është njeriu më i madh i patronazhizmit pro Partisë Socialiste, pro majorancës dhe pro Edi Ramës. Dori patronazhist tjerë, Flamur Nokën. Ka patronazhist më të madh sa një që ndez zjarr. Dhe flakën parlamentit, ngjitet nëpër pixhere, nëpër kondicioner, rrifet kot me njerëz, shan me fjalë të myta, bën me gisht. Që i ka dhënë, mirë që është i pasur, se ka nuk mjaftohet Sali Berisha me 21-shin edhe me klubin Partizani. Ka dhe këto tjerat, janë hajna. Këto dalin që të bëjnë politika të jashtëzakonshme, patronazhimi, duke qenë hajna vetë, hiqni një palë hajna se do vijmë në hajnet e tjera. Duan trashëgiminë e hajnis. Flamur Noka që i jepte njerëzve të tij në Sarand banesa. Edhe që ka, sigurisht sot e kësaj dite, afera të jashtëzakonshme, patronazhimi duke marrë miliarda e milione. Apo gazmet bardhin, cilit rëndohet një vrasje një pasat. Ky që thoshte me Sali Berishën, po të vi Sali Berisha, unë nuk kam punë më kurrë, bashkë me Agron Gjerp Markaj. Pa ka patronazhist më të mëdhenj se sa. Ai bën shërbim kush Edi Ramës më tepër se sa Gazmet Bardhi e Agron Gjerp Markaj. Kush mund t'i bëj, ose vjoll, si e ka kjo, Albana Vokshi, se nga trova me motrën. Makar ajo tash i ka ikur dhe smeret me këtë punë. Albana Vokshi, e cila ka aferet e saj në kohën e saj, të naftës e të petrolit e të marrëzirave nga më të mëdhajat, si familje, edhe njëkohësisht e pas zgjedhur asnjëherë, gjithmonë e katapultuar. Ka patronazhiste më të madhe se saj. Ka patronazhist më të mëdhenj se sa shoku i Tritan Shehu, që thotë
për Sali Berisha është komuniste, nuk do të dreqet kur. E tash e merr gjumit shkreti, po sigurisht i kujton ditët e bukura që kanë kaluar bashkë me Sali Berisha. Kur ishin mjek e kam fjalën. Nuk e kam fjalën për 97 dhe preshin në Lushnjë. Ka patronazhist më të mëdhenj se sa këta. Toni patronazhist ri, pa ka patronazhist më të madh se sa Gronsheja. I kujtoja se do të qëndronte, do të rrinte djali mirë Vlore. Nuk mund të rri dot. Do kthehet edhe ai, do të ngjyë edhe ai, do të ngjajë edhe ai Sali Berishës. Do të jetë ai patronazhist i Edi Ramës. Të partisë të i pronë. Njësoj si Sali Berisha. Bile akoma më keq sepse ka edhe pronën. Shumë mirë mund të bashkangjitet partia e tij me një fasoneri. Shumë mirë mund bëhet e ngjitshme. Patronazhist, edhe ti klapaj, 3 veta aty kapet me policë, shan, hedh karriket i, hedh përpjet, boll. Qunë vetet persekutum, del vetëm 2 vet i vinë, 3 vet. Ky ajo vajza dhe një tjetër, ulurasin, bërtasin, shkon policia, ju merr nga ofsat, pastaj ju merr çadrat, i vën prap, ulet prap, rri aty, mërzitet, sigurisht ftofet, vend që të shkojnë në shtëpi, marrë mikrofon, vendoi që çfarë mund të zgjidhë probleme, rri aty sepse ka bërë ka thënë që do të rri atje, unë se do fitoj, se do rrezoj. A ka patronazhist më të mëdhenj se sa këta tipa? Ata që i mbledh rreth e përqark. Kur bën mbledhjet e mëdha që merr edhe spektrin politik Sali Berisha. A mund të ketë patronazhist? A mund të shërbej Partisë Socialiste dhe Edi Ramës më tepër se sa ata? Sa herë janë mbledhur? A ka patronazhist më të madh se Fatmir Mediu? A ekziston kun? Ka 30 sa vjet që e kullot, mas vdekjes së njerit Sabri Godo. As ka partia, as bën zgjedhje. Ku ka patronazhist më të mëdhenj se këta që janë i dorë partisë aty që kanë një kryetar që kanë 30 vjet, Mazi Sali Berisha. Si mund të jenë këta patronazhist më të këqij se ata të socialistave? Po këto janë 10 herë më të fuqishëm, 10 herë më të mirë se patronazhistat e Partisë Socialiste. Këto i shërbejnë majorancës dhe Edi Ramës në mënyrë pa këto, Edi Rama është i palumtur, do të jetonte keq. Pa këto do të vesh në alarm, pa Sali Berishën, pa majmunët e tij rreth e përqark. A ka patronazhist më të madh se atë Ilir Eli Mehmetin? U fut për Sali Janin, e mëse ne i doli jashtë dhe herë ke Berisha dhe tash i ban gam. Aty për aty, një trafie me njëherë me aty për aty. A ka patronazhist më të mëdhenj se sa ata tipat që mblidhen atje? Që përjashtojnë njëri tjetrin, shpallin armik. Për to tash Sali Jani është armik. Është i futur, i paguar etj. Ka patronazhist më të mëdhenj se sa këta. Kush i shërben? Edi Ramës më tepër se sa këta. Kush i shërben? Kush janë këta zëqkurrash i përshtatet situatës më mirë se sa këta? Kush ja bën shërbimin më mirë se sa këta tipa Edi Ramës për qëndruar në pushtet? Kush? Ma tregoni. Socialistët e shkret aty. Ata që pensionistat e shkret. Jo, man ato nuk e patronazhojnë hiç. As Partinë Socialiste, as Edi Ramën. E patronazhoni ju edhe e keni marrë në patronazh ju për ta majtë në pushtet gjatë gjithë jetës, sa të keni jetë ata. Se jeni njerëzit më të pameritum, më absurd, më hajdut, më të pandërgjeshëm, më renegat, më komunist që e shpallni veten antikomunist, të lidhur me komunizmin në një fije, duke filluar nga sekretari i partisë që keni në kry, nga Mesa e Bie Vokshi që i bëte vizitë shoku Enver, dhe gjithë tjerë që e keni biografinë kuq nga lidhja me klikën e dikushme. Nuk keni bërë një ditë burg, nuk keni pas internime, nuk ju është dënuar asnjëri në shtëpi dhe bëni antikomunistët, ju mërmashtare. Ka patronazhist më të mëdhenj se sa ju. Dhe akuzoni pastaj Edi Ramën dhe Partinë Socialiste që i shërben klikës Enver Hoxhës dhe të kalumes. A ka më të zi se sa ju? Më shërptor se sa ju? A ka patronazhist më të këqij se sa ju? Nuk keni bërë një punë. Dhe sigurisht, çdo gjë që bëjnë tash këta, çdo korrupsion që ju ndodh këtyre, çdo luftë që ju ndodh Partisë Socialiste brenda për brenda dhe rilindjes,
që është lufta, Velia i Balluku, sepse nuk e bët ju, e bën këta vetë. Këta i nxorën petet lakrorit, ju s'kishit bërë asgjë. Duke folur ju kot tash kot inceratorit, asgjë s'keni bërë. Këta kanë bërë luftë pa princip me njëri tjetrin dhe janë në këtë ditë. Ju thjesht i mbanin kam. Majoranca simullatare ju jeni shkopi që e mbanin kam. Nuk ka patronazhist më të keq se sa ju. Nuk mund të ketë dhe s'do të ketë asnjëherë në jetën tonë. Njerëz që i shërbejnë pushtetit si i shërben Sali Berisha, si i shërben Flamur Noka, si i shërben Albana Vokshi, si i shërben Bardhi, si i shërben të gjitha të tjerët mrapa. Nuk mund të ketë patronazhist. Janë 50 deputet aty patronazhist Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Dhe gjithë ato lëtyrat që i vinë aty afër për t'i bërë në i vretje dhe që kërkojnë copën e patronazhistave të majorancës sotme. Ju jeni shërptorët më të paftyrë dhe më renegat dhe më antimoral që nuk keni problem me Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Ju keni problem me demokratët. Ju i keni hequr mundësinë demokratëve të jenë alternativë politike në Shqipëri. Ju patronazhistat e majorancës sotme. I pari Sali Berisha. Ju të tjerët gjithë mrapa. Keni hequr mundësinë demokratëve të jenë alternativë politike, ekonomike, propozues të zgjidhjeve, të moralit shoqëror. Ju jeni më të pamoralshmit në botë. Nuk ka më pamoral bota se sa ju. Nuk ka parë bota ndonjëherë opozitë më shërptore edhe pse bën arroganten, edhe pse gjuan kryeministrinë me Molotov, edhe pse shan gjithë ditën, edhe pse del gjithë ditën në qindra konferenca shtypi, edhe pse gjithë televizorët angazhohen për ju, më të pamoralshme, më shërptore, më patronazhiste se sa opozita e sot në shqiptare. Shumë më keq se sa opozita kosovare, në cila sigurisht është e përçarë dhe është, nuk e di se çfarë dreqin është, po duhet një emision tjetër për ta. Kanë karakteristikat të ndryshme. Kursi ju jeni më e keqja në botë. Ju mbanin pushtet, majorancën e sotme, Edi Ramën, duke shërbyer në mënyrën më të paturshme, më të pamoralshme, të mundshme, e cila nuk ka ndodhur asnjëherë në histori demokracie, po them, jo diktaturë në Shqipëri. Dakord, miqtë e mi?